Kontrata koncensionare e sterilizimit, e cila deri më tani ka vënë pranga ish-zëvendës ministrin e shëndetësisë, Klodian Riepaj, dhe biznesmenin Ilir Rapaj, rezulton të ketë fryrë kostot në masën 56.4%, krahasuar me sektorin publik. Në dosjen prej 348 faqësh të firmosur nga gjyqtari Erjon Bami, rezulton se nisur nga përllogaritjet e përafërta, shpenzimet vjetore në QSUT do të ishin vetëm 96.000 lekë, nëse do të ishte vendosur në funksion reparti i sterilizimit qendror pransaj, duke mos patur nevojë për palë të tjera. Në njërën prej memove pranohet se reparti i qendror i sterilizimit i ndërtuar pranë QSUT-s ishte një ide dhe teknologji e përparuar për proceset e ripërshtatjes të të gjitha instrumentave kirurgjikal. Kapaciteti llogaritur i repartit mbulon të ripërshtatjen e instrumentave kirurgjikal deri në 60.000 ndërhyrje në vit, ndërkohë që po sipas kësaj memeje, gjatë 2013-s në Shqipëri janë kryer 50.000 intervente kirurgjikale. Kjo do të thotë se qendra në fjalë mbulonte më së miri nevojat e vendit. Mirpo, pavarësisht këtij informacioni, ministri i Shëndetësisë Beqaj në krye të memos ka vendosur shënimin dakord të vijojnë procedurat e tjera. Lista e shkeljeve përmban një studim fizibiliteti me të dhëna të rrema në kundërshtim me ligjin, hartimi i kritereve në mënyrë të tillë që të përshtateshin gjendjes reale të kompanive të përzgjedhura paraprakisht, si dhe mos veprimin e Beqajt për zgjidhjen e konfliktit të interesit, mes Riepajt si kryetari i Komisionit të Koncesionit dhe Rapajt si përfitues i tij. Por edhe pse u vë në dieni për investimin e kryer, ministri Beqaj i hapi drejtën jeshile vazhdimit me procedurat e koncesionit. Sipas një auditi të mëvonshëm të Kontrollit të Lartë të Shtetit, qendra publike e sterilizimit parashikoi të funksiononte me 96 milion lekë në vit, ose gati 5 herë më pak nga vlera prej 558 milion lekësh që kompania koncesionare faturoi në vitin 2016 për të njëjtin shërbim. Sipas gjykatës së posaçme, Beqaj nuk mori asnjë mas për vënjen në punë të qendrës së sterilizimit, pasi e kishte marrë paraprakisht vendimin për dhënien e shërbimit me koncesion.